Një grup i strukturuar kriminal, cilët përmohet nga policia shtetit. Ata i vetë përgoria, vetë djega mranshme në Vlonë, inspektariat atje në Vlonë, Josif Shtëmbari, e ka bërë analizën e asaj policie, edhe i ka cilësuar si 30 oficer të lidhur me krimin si trafikon të qeneve të njërzore me pasoj vdekje një 30 vetëve. Pra, aj trafik njërzor, o ban, nga punojës policie, nga shefa policie, nga drejtor policie, nga njërzit e policis shtetit, ne kanë marë prej në Shkodër, ne kanë shua atje, ne kërkojmë zbardhën e qeshtjes.